Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Humb jetën papritur në moshë të re profesori gjimnazit. Një i ri ka humbur jetën në Lipjan të Kosovës. Blerim Kresniqi ishte profesor në gjimnazin Ulpiana. Një humbje e madhe për familjen dhe për komunitetin ku ai jetonte. Lajmin e kanë publikuar familjarët e tij. Vdekja e papritur e Blerimit është një lajm i trisht që përjetohet me dhimbje nga të gjithë qytetarët e komunës sonë edhe më gjerë. Ai ishte një profesor i shkëlqyer, i urtë dhe bashkëpunëtor i mirë e profesional. Puna dhe angazhimi i tij, edhe pse për një kohë të shkurtër, lan gjurmë në gjimnazin Ulpiana në Lipjan, thuhet në telegramin. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.